Krishti u ngjall. Vërtet u ngjall. Ky është gëzimi im, e tani është të bërë i plot. Krishti duhet të rritet, ndërsa unë të zvoglohem. Sot është shtuna e ndritshme dhe ngjallja e Zotit ton ndihet gjithandej. Ndihet në atmosferë, në familje, por më shumë në kish ku vazhdojmë të psalim kanonin e ngjalljes dhe vazhdimisht psalim Krishti u ngjall. Sa herë që takojmë njëri tjetrin, e përshëndesim me gëzim Krishti u ngjall, dhe përgjigja gjithashtu vjen gëzueshëm vërtet u ngjall, dhe këtë vazhdojmë dhe e bëjmë për 40 ditë me radhë. Por pak e çuditshme mund të na duket se brenda javës së ndritshme kisha na ka vendosur një pasazh ungjillor ku Shën Joan Pagëzori flet të bashkë me dishepujt e tij për ato fjalë aq të thella: Krishti duhet të rritet, ndërsa unë të zvoglohem. Po përse pikërisht këtë lexim në këtë kohë gëzimi të ngjalljes së Zotit ton? Ne kujtojmë se çfarë ka ndodhur para disa ditësh. Krishti u ngjall së vdekurësh dhe varri është bosh. Le të kthehemi dhe pas pak në kohë, kur pasi Shën Joan Pagëzori e pagëzoi Zotin Krisht, ai që ishte zëri i atij që bërtet në shkretëtir, ishte folur këto fjalë. Dhe tani pas ngjalljes, këto fjalë marrin plotësisht kuptimin e tyre, kur u thanë nuk u kuptuan dot në tërë thellësinë e tyre. Shën Joan Gojarti, në fjalën e tij katekitike që lexuam natën e Pashkës, na thotë: askush të mos qaj për mëkatet e veta, sepse falja doli nga varri. Askush të mos ketë frikë nga vdekja, sepse vdekja e shpëtimtarit na ka çliruar. Ky është gëzimi i plot për të cilën na flet Shën Joan Pagëzori. Një hieront i shenjtë që jetonte në një manastir të veçuar, kishte një bindës i cili ishte shumë i zellshëm. Kreshmonte, lutej, përpiqej shumë, por bindësi kishte vetëm një tëmet: xhelozin për çdo gjë të vogël. Dhe sa herë që në manastir vinte ndonjë vëlla tjetër që kishte më shumë përparim shpirtëror, ose dije se ai, ose që ishte më i njohur dhe njerëzit e nderonin më shumë, bindësi hidhëroi dhe trishtohej. Duke parë këtë situatë, hieronti një ditë e mori bindësin e tij dhe e çoi në një ar me grur, dhe i tha: i shikon kallint e grurit, kur ata janë të paformuar mirë. Me kokrat e grurit, kalliri është jeshil, qëndron lart edhe krenar, por kur vjen koha e pjekjes dhe e korrjes, atëherë ai kalli i mbushur plot me kokra të arta, përkulet poshtë, drejt tokës. Dhe sa më shumë i mbushur të jetë, aq më shumë përkulet. Pastaj hieronti shtoi: kështu është edhe gëzimi i vërtet në shpirtin e njeriu. Shën Joan Pagëzori ishte ai kalliri i pjekur. Kur erdhi Krishti, ai nuk u xhelozua, por u përkul edhe tha: ai duhet të rritet edhe unë të zvoglohem. Dhe pikërisht nëpërmjet asaj përulje, ai u bë i madh në sytë e Perëndis. Bindësi e kuptoi mësimin e tij, dhe atëherë dhe që nga ajo kohë, sa herë që ndjente një xhelozi, kujtonte vizitën e tij me hierontin në arën e grurit. Sot do të doja të ndalesha edhe një pikë tjetër që mund ta kuptojmë më mirë ne që jetojmë në këtë kohë. Ku dukja dhe shfaqja e vetes për të vlerësuar e pëlqyer nga të tjerët është në kulmin e saj. Shën Joan Pagëzori na thot në ungjillin që dëgjuam sot, që ai që ka nusen është dhëndrit, ndërsa miku i dhëndrit nga zëllehet nga zëri i dhëndrit. Të gjithë ne kemi nga një smartphone, nga ku lidhemi me botën virtuale, veçanërisht me rrjetet sociale. Dhe në rrjetet sociale ne përpiqemi që të jemi të gjithë dhëndrit. Të gjithë mundohemi të jemi në qendër të vëmendjes. Të gjithë postojmë fotot që na duken interesante.
mendimet ose këndvështrimet tona dhe patjetër arritjet tona. Por nëse e keni vënë se sa shpejt lëndohemi kur dikush tjetër merr më shumë pëlqime, dhe vjen Shën Joan Pagëzori dhe na thot: unë jam vetëm miku i dhëndrit, dhe gëzimi im nuk varet nga sa njerëz më shohin mua apo postimin tim, por nga sa njerëz dëgjojnë zërin e dhëndrit. Të dashur vëllezër dhe motra më Krishtin, le të ndalojmë një moment te kjo pikë dhe le të kuptojmë çfarë na ndodh. Nëse do të kontrollonim dëshirën për të qenë në qendër të vëmendjes, do i kuptonim fjalët e vështira të Shën Joan Pagëzorit kur tha: Krishti duhet të rritet, ndërsa unë të zvoglohem. Por kjo është një paradoks për ne sot. Bota rreth nesh na thotë të kundërtën. Ti duhet të rritesh, ndërtoj jetën tënde, profilin tënd, reputacionin tënd. Bëu një person me ndikim të madh, një influencer do të thoshim, edhe për Krishtin. Por këtu duhet të kemi kujdes. Pasi kur ne përpiqemi të rritemi, Krishti zvogëlohet. Kur ne kërkojmë të jemi në qendër të vëmendjes, Krishti shkon në periferi. Kur ne flasim për suksesin ton, automatikisht do të heshtim për kryqin dhe ngjalljen e Zotit. Shën Joan Gojarti, në kohën kur jetoi, foli shumë kundër pallateve të arta, kundër rrobave të mëndafsha, kundër banketeve të kota e luksit të panevojshëm. Por sot ne hasim rreziqe të tjera, prandaj duhet të jemi të vëmendshëm edhe për rrezikun e vetes, profilit ton në rrjetet sociale e asaj çfarë duam të tregojmë të vetes, e jo asaj që jemi realisht. Dhe mund të neglizhojmë atë rrezikun që fshihet pas asaj fotoje që e redaktojmë me orë të tëra, që të dukemi të përsosur, pasi aty fshihet gënjeshtra e kohëve të sotme. Njëherë një murg erdhi i mërzitur tek Jerondi dhe i tha: Jerond, unë kam mbajtur kreshën, jam lutur, kam ndihmuar të varfërit, kam dhënë lëmosh, por askush nuk më njeh. Kurse vëllai im që bën më pak se unë, lavdërohet nga të gjithë. Jerondi i tregoi një pemë dhe i tha: E shikon atë pemë, ajo nuk thot unë jam pema më e madhe, ajo thjesht jep fryt, dhe ata që kanë uri e njohin pemën nga fryti dhe jo nga madhështia e trungut. Së fundmi, Shën Joan Pagëzori na thot: Ky është gëzimi im dhe tani është bërë i plot. A e dini cili është gëzimi i plot? Është gëzimi që nuk varet nga ju. Është gëzimi që nuk mund t'ja u marr asgjë. Është gëzimi i Pashkës, gëzimi i ngjalljes së Zotit ton. Nëse Joan Pagëzori do të ishte xhelos, ai do të ishte zhdukur, harruar në arresën e historisë. Por pikërisht sepse u zvoglua, ai u bë i madh. Sepse kur ti zbraz veten, Krishti të mbush me hirin e tij. Dhe kur Krishti të mbush me hirin e tij dhe prezencën e tij, atëherë ne nuk kemi nevojë për pëlqime. Ti kemi të gjithë dashurinë e qiellit brenda nesh. Gjatë kësaj periudhe të Pashkës, do të sugjeroja që sipas mundësive të bënim disa përpjekje. Kur të shikojmë dikë që ka më shumë sukses, arritje se sa ne, në kishë, në punë, në familje, në jetën e tij, le të themi me vete: Krishti po rritet edhe unë gëzohem. Dhe nëse nuk mund ta themi këtë sinqerisht, atëherë le të lutemi me shpirt: O Zot, më çliro nga xhelozia. Në javët që vjen, mos postoni asgjë për veten tuaj. Postoni vetëm për Krishtin e ngjallë dhe merrni kohë të kuptoni e vlerësoni se çfarë ndodh në shpirtin tuaj. A mund të jetojmë ne pa i treguar botës se sa rëndësishëm jemi? Së fundmi, ne mund të mos jemi më të rëndësishëm se të tjerët. Shërbimi ynë mund të mos njihet nga shumë vetë, por nëse Krishti rritet,
nëpërmjet një fjale të mirë, një dore të shtrirë, apo edhe përmes heshtjes tonë, atëherë gjithçka ka kuptim. Dhe gëzimi ynë, si ai i shën Ioan Pagëzorit, bëhet i plot. Krishti u ngjall.